Bravo, shumë bukur. Mirë, ta bëjmë më lart apo ta urmë më poshtë? Ta ngrejmë më lart. Okej. Kjo është buthësjeshja më e bukur në botë, sepse kjo vajzë 7 vjeçe nga Elbasani e lindur me shurdhësi të thellë, sapo ka dëgjuar tingujt e parë në jetë, falvendosjes së implantit koklear në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Ndjenja e gëzimit përzihet pak edhe me frikën se çfarë do t'i ofrojë kjo botë e re tingujsh që do të mësojë në vazhdim, por një gjë është e sigurt, ajo do të dëgjojë fjalë e do të mësojë si të flasë tani e mbrapa. Mjekja e saj, otorinolaringologja Brikena Qiriazi, shpjegon se vajza është ndihmuar gjatë këtyre viteve nga aparati i dëgjimit, që i ka mundësuar asaj stimulimin akustik, ndonse në nivele të ulta. Vajza ka qenë portatore e aparateve të dëgjimit më përpara, që nuk kupton që nuk ka qenë pas stimulim akustik, dhe kjo është e rëndësishme. Kështu që mendoj që gradualisht, me kohën që i duhet, do të arrijë fillimisht të zhvillojë gjuhën, të kuptoj gjuhën e folur, pra atë që ne quajmë gjuha receptive, dhe pastaj gradualisht të zhvillohet dhe më mirë gjuhën e shprehur, pra gjuhën ekspresive. Kërkesat për implantim koklear në Shqipëri këto 3 vitet e fundit janë plotësuar për 10 deri në 14 fëmijë në vit, ndërsa nevojat janë të lindura dhe të fituara. Në 1000 lindje normale, 1 ose 2 fëmijë lindin me ulje dëgjimi të shkallëve të ndryshme, të një veshi, por në të shumë të nerve të dy veshëve. Kjo është 10 fish më e lartë në fëmijët të cilët qëndrojnë në reanimacionet pediatrike të të sapo lindurit. Aty studimet tona dhe ato të botës kanë treguar që kemi 1 deri në 2 fëmijë në 100 fëmijë të tillë, bebe të tilla, me shkallë të ndryshme të uljes së dëgjimit. Normalisht llogaritim 10, 12, 14 implante kokleare në vit në QSUT. Sigurisht që kanë progrese të ndryshme. Kemi që po ecin shumë mirë, kemi që kanë filluar të zhvillojnë gjun, të kuptojnë gjun e folur dhe të përgjigjen ndaj komandave. Kemi raste që kanë filluar të thonë fjalë, kemi raste që kanë filluar të lidhin fjalët në fjali. Pra çdo fëmijë ka tempin e vet. Mosha më e mirë për të përfituar sa më shumë nga implanti është ajo para 18 muajve të parë të jetës, por eksperienca fatkeqësisht ka treguar se ndërhyrjet janë në shumë raste të vonuara. Për këtë mjekja sjell në vëmendje kushtin thelbësor që këto ndërhyrje të jenë 100% efektive. Duhet patjetër të ekzistojë depistimi i gjimit, sepse identifikimi i fëmijëve që në lindje nuk kupton e para vendosen e implantit koklar në dhe aparatit të dëgjimit. Në moshën para 3 vjeç, dhe kjo siguron që zhvillimi lingvistik i fëmijës dhe gjitha aftësitë e tjera që lidhen me të kuptuarit e gjuhës, të zhvillohen paralelisht moshatar. Ne kemi disa maternitete që e bëjnë, kemi disa maternitete që nuk e kanë bërë asnjëherë, kemi disa që e kanë bërë më përpara, po nuk po arrin ta rikthejnë atë në gjendje funksionale. Sigurisht që depistimi i dëgjimit duhet të jetë në fokus të sistemit shëndetësor. Mund të mos stimulojë të gjithë maternitetet e Shqipërisë, sepse gjithmonë shifet kost efektiviteti i procedurave të tilla, por unë jam e bindur që dhe në zonat vogla, në cila numri i linjeve është i vogël, mundet të gjendet një zgjidhje logjistike që adreson këtu aty ose aty prindrit dhe fëmijën për të plotësuar testin e depistimit të dëgjimit. Vajzës së vogël do t'i duhet shumë punë terapeutike në logopedi të formoj rrokit e para, fjalët dhe fjalit, ndaj shpenzimet shtohen. Implanti koklear është një pajisje elektronike, e cila implantohet tek njeriu në mënyrë kirurgjikale dhe që mundson dëgjimin tek një person i cili është plotësisht i shurdhët ose që ka humbje të thellë të dëgjimit. Kostoja e saj shkon rreth 20.000 euro dhe sot rimbursohet nga shteti, por shpenzimet mund të shtohen me periudhën e rehabilitimit.